Unë më 18 qershor 2020 më bush 57 vjeq. Unë asho që po më ndihni dhe ju falenderoj shumë. Po. Deni më 18 qershor 0001 COVID-19 në Shqipëri nuk ekziston, pra është zero. Marim rastin se kjo nuk ndodhë. Atëherë unë më 19 qershor 2020 ndroj jetë për Zotin e Madh dhe pra dhe unë tim. Në moshën 57 vjeçare, aq sa ka vdekur dhe baba im. Pas vdekjes time, kujdes, pritet katastrofa qameti. Por jo, kujdes mos hapni panik. Dëgjoni më tej. Po. Unë nuk arrij ta shoh qametin, që ai mund të jetë gradual apo i menjëhershëm. Nëse jetoj pas datës 18 qershor, qoftë edhe 24 orë, atëherë silencio thot italiani, qetësi. Fati është me komin shqiptar dhe me globin mbar. Një jetë e re lulëzon gërmadhash. Pritë të realisht të ndodhë në gjarja më sensacionale pas vitit 558, pas 558 vjetësh, kur Skënderbeu ka qenë 57 vjetës, pra në vitin 1462. Tani më duhet ju them vetëm emrin. Emrin e kam Skënder, po. Ma vuri babaj. Skënder Drazhi është 63 vjetës, por 63 vjetës jetoj edhe Skënderbeu. Ju të thoni kjo është rastësi. Do të thotë që domës dëshmëria e qanë rrugën në primit rastësis. Që do të thotë kjo e ka emrin Zoti Gjithësis. Faktet e tjera zbulohen vetëm në studio, pasi nuk mundem sot për një kohë kaq të shkurtër. Hëna po shkon 15. Data 5/6/2020, ora 23:23. Hëna... Unë pasi dole ashtë u zbulua nga rret në orën 23:53 dërin 00:02. U gdhi ditë e re 6/6/2020. Cigare jam baroj. E fi kam hirë, rashtë flej në orën 00:00. Vetëm po të shkoj në mendje të ambyllësh vetë, se me kaj shumë sa më ke habitur nuk të them mbyllua. Mbarova, nëse ju duhet numri telefonit tim, mund t'ju ajap dhe këtu mbarova.